pasha Allahun e madh, në qoftë se do të kishte pas mundësi qielli që të folë me një gjuhë që ne e kuptojmë, ajo do të kishte thënë se unë jam kriju vetëm për ta madhëruar Allahun xhallahu ala. Në qoftë se do ta kishim kuptuar gjuhën e diellit, do ta shihnim se dielli është kriju vetëm për akide, vetëm për Allahun subhanahu wa taala. Allahu xhallahu ala thotë gjithçka në qiell e kemi nënshtruar që të jetë adhuruese e denj ndaj Zotit xhallahu ala. Për këtë arsye o vëllazën, ju kisha lut këto të fokusohemi, që të ulemi ne në një mezhlis e të bisedojmë për akiden dhe besimin, do të thotë që ne jemi ulur në një mezhlis të bisedojmë për esencën e krijimit tonë. Ne për këto momente dhe këto çaste na ka krijuar Allahu xhallahu ala. Të gjitha momentet e tjera ju vëllazërit e mi janë thjesht që njeriu të merr forcën për të realizuar këtë qëllim. Ushqimin nuk e ka krijuar Allahu qëllim në vete, por ai është forcë për të realizuar tauhidin. Gjumin nuk e ka kriju Allahu qëllim në vete, nuk është qëllim gjumi, por është vetëm që për ta marrë njeriu përsëri forcën që të realizon qëllimin madhor që është krijimi, që është adhurimi ndaj Zotit xhallahu ala. Andaj ju vëllazë, njerëzit ulen në mezhlise të ndryshme, ndoshta për ta parë një lojë futbollit, ndoshta për të parë diçka prej kënaqësive të kësaj dunjaje, ndoshta për një festë apo për një kremtim në mbrëmje e ngjashme si ajo. E që ne na ka vendosur Allahu xhallahu ala në një xhami për xhamive të tij që të dëgjojmë për akiden, do thotë na ka vendosur Allahu të dëgjojmë për esencën e krijimit. Allah ju ruaj dhe ju mëshiroft ju vëllazën, pa nuk na ka treguar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se pyetja e parë në varr është men rabbu, kush ishte Zoti yt. Kush ishte mëra i Zot të cilin ti adhurove për 50 vite, 60 vite, 70 vite? Besimtari me plot bindje dhe akide do të thotë Rabbi Allah, Zoti im ishte Allahu te bareke ve teala. Unë jetova për Allahu, zgjova për Allah, hangra bukë për Allah, flejta për hatët e Allahut, kurbani im, jeta ime, vdekja ime ishte gjitha për Allahun, Zotin e botrave xhallahu ala. O ju vëllazën, pasha Allahun subhanahu wa taala, ndoshta ne na duket diçka e rëndomte dhe normale, por që të ulesh në një mezhlis që të ta kujtojmë një ditë para Allahut azza wa jall që ja Rabbi, ne u ulem në një mezhlis që të të përmendim ty dhe të mësojmë për besimin dhe akiden. Ka në për disa transmetime ku të cilën transmeton Hasan al-Basri radiallahu ta'ala anhu, hadithi është mursel, se kur do të mbeten banorët e xhenetit në xhenet dhe banorët e xhenemit në xhenem, për një moment Allahu te bareke ve teala do t'ju thotë xhenetlive, banorëve të xhenetit, lime la tatan'amun, o i banorët të xhenetit, pse ç'keni duke bë, pse nuk kënaqeni me mirësi që Allah va ka fal? Ato thonë, ja Rabbi, si të kënaqemi ne kur në zjarr të xhenemit janë një grup shokësh të cilët dënohen në xhenem. Dhe Allahu xhallahu ala do të jep leje atyre njerëzve që të ndërmjetësojnë për çdo njeri, qof një moment që jenë ulë në një vend ta kujtojnë dhe ta përmendin Allahun e madh subhanahu wa taala. Këtë asjo ju vëllezërit e mi, vallahi nuk janë mezhlise të thjeshta. Dhe mos shihni ndoshta ndonjëherë edhe numrin e prezantuesve. Allah lajmërimi është bo, por zgjedhja është prej anës së Allahu subhanahu wa taala, që Allahu xhallahu ala nuk ja mundsoi filani, ta ka mundsuar ty. Kjo do thotë se Allahu xhalla xhelalu të ka përzgjedh që të ulesh në një mezhlis dhe ta dëgjosh emrin e Allahu subhanahu wa taala. E të dëgjojmë për madhështinë e sunetit të Rasulullah sallallahu alaihi wasallam në një zemanë ju vëllezërit e mi që është zbeh në zemrat e njerëzve madhështia e sunetit të Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ndjekin rrugët e filozofëve, rrugët e filanit, marrin për shembull dhe irnek filan këngëtarin dhe filan artistin. Ku është suneti pejgamberit Allah sallallahu alaihi wasallam? Po vallahi ai është guraba i huaj, ashtu siç ishte i huaj ditën kur filloi pejgamberi Zot, ishte vet. Pastaj ndoi që Ebu Bekri, Aliu, Uthmani, pastaj edhe Omer ibn Khattabi, Abdulrahman ibn Aufi dhe të tjerë prej sahabëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Wallahi gjendja e sunetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që na i kujtoi hoxha, Allah e nderoj dhe shpërblet, po i bie se është njësoj si ai hadithi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që tha: "Bada al-islamu ghariban wa sayaudu ghariban fatuba lil ghuraba." Islami atë ditë kur filloi i huaj dhe do të kthehet një ditë i huaj, lum për të huajt. Këtë lumturi o vëllau im, apo këtë lutje dhe këtë dua po e bën pejgamberi Allahut sallallahu alaihi wasallam.